Ndodhemi këtu tek ish reparti ushtarak i Zogajve, pra reparti i Kufirit mes Shqipërisë dhe Malit të Zi. Rreth 1 kilometër nga këtu ndodhet edhe guri i Kufirit, e cila e ndan territorin e zonën e Krajës me zonën e Zogajve në breg të liçenit të Shkodrës. Në vitin 2020, në janar të 2020, pritet që në këtë zonë të hapet një pikë kalimi kufitar që do të lidh Zogajt dhe Krajën. Janë 3 kilometra që lidhin fshatin Zogaj me fshatin Skjen në zonën e Krajës në Mal të Zi. Për banorët e këtushëm, hapja e pikës së kalimit kufitar është një mundësi e mirë për zhvillim. Ata besojnë që jo vetëm Zogaj dhe Shiroka, por edhe zona e Krajës do të ndryshoj. Është e mirë, s'është e mirë. Se qarkullon njerëzit. Diku shkoi biznes, kuator, edhe qyteti lidhe me Krajën, sa shkojnë e kanë moshë Shkodër për marrë në Shkodër. Po të kanë të kanë pa një herë, ashtu. Patin arë, patin arë, ka vjetë. Patin pa këtu, patin shiku këtu rrugë këtu. Nuk është ma në lërë këtu, afer është. Gëdina e ish postës ushtarake është e brektisur. Zogaj është një vend i jashtëzakonshëm klimaterik. Kohë më parë është njohur për vlerën kurative, për sherebelën, për ajrin e famshëm që përshtatet në mes të Araboshit dhe maleve të lartë, ku fillon malësia e Shkodrës gjithmonë me dëbor. Njerëzit prej kohësh kanë kërkuar lidhje liçenore me tranzit varkash si me molin e Shkodrës dhe Shirokës, Zogaj dhe Vir Pazar, por edhe në Han të Hotit.